100 deputet mbështetën me votë rezolutën e cila konstaton se presidenti i Republikës Ilir Meta ka shkelur kushtetutën duke anulluar datën e zgjedhjeve për pushtetin vendor. Sot duhet kontestojnë publik dikë me të cilin jam rritur në politikë. Dekreti i presidentit duhet regjistruar si një akt jo kushtetues dhe jam pro rezolutës së propozuar për këtë qëllim. Mendoj se presidenti i Republikës ka gabuar. Opozita mbajti i qëndrime të ndryshme ndaj dekretit presidencial, disa e mbështetën e disa e kundështuan. Rudina Ajdari vendosi të mos marrë pjesë në votim, pasi për të rezoluta nuk ka asnjë vlerë juridike. Është thjesht një rezolutë që për mendimin tonë thjesht ngrej presionin, ngrej shantazhin ndaj presidentit të Republikës së Shqipërisë. Edhe pse përgjatë këtyre ditëve është folur shpesh për shkarkimin e kryetarit të shtetit, ka pasur me socialistëve që janë shprehur kundër. Shumë prej nesë do të donim që presidenti të shkarkoj sot, dhe unë e kuptoj presionin e militantëve të bazës partisë, për shkuar dhe procedurave të shkarkimit të presidentit Meta. Janë po ata militantë, dhe po ajo bazë që na pa me i natë kër e votuan presidentin. Por unë, sot, them se gabimi që kemi bërë dikur, nuk mund të thellojmë duke shkarkuar. Dhe di pse, le ta lëm të shkruaj deri në fund për ai sa mund të teorinë e tij dhe teatrin e tij prezidencial. Por qëndrimi i Finos me sa duke do tjetë qëndrimi zyrtar i mazhorancës, pasi deri më tani nuk ka nisur zyrtarisht asnjë procedurë shkarkimi.